Pronarët e rreth 40 bizneseve pa leje në plazhin e Zvërnecit kanë kundërshtuar vendimin e Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit për shembjen e objekteve të tyre. Ata umblonën para Bashkisë së Vlorës ndërsa e cilësuan aksionin për prishjen e lokaleve si të qëllimshëm. Pronarët akuzuan IKMT-n se po vepron në kundërshtim me ligjin, pasi sipas tyre nuk u ka paraqitur një vendim zyrtar. Jemi detyruar të përballemi me INUK-un ose me thënë ndryshe me instancat shtetërore, të cilët vinë një ditë të bukur dhe na thonë duhet të largoheni deri në fund të javës. Pa asnjë lloj akt konstatimi, pa asnjë lloj vendim prishje. Kërkojmë të paktën të kemi një letër zyrtare. Më vonë ta kemi si për të hapur një gjyq apo diçka. Jo kështu pa asnjë lloj në mënyrë verbale. Nuk ka asnjë njoftim zyrtar me letër me në mënyrë të shkruar zyrtarisht, por kanë ardhur në rrugë verbale duke folur me gojë që këto objekte do të prishen dhe juve duhet të merrni masat për të larguar sa më shpejt. Kanë thënë na e hëna dhe tutje duhet të largoheni që të merrni materiale dhe të largoheni. Në të kundërt, shteti do t'i prishi dhe do t'u gjobis. Protestuesit paralajmëruan se nuk do të lejojnë forcat e IKMT që të vijojnë aksionin nëse nuk do të gjenë një zgjidhje deri ditën e hënë, pasi prej vitesh i kanë paguar bashkisë taksa. Kemi kontrata nga komuna qendër në atë kohë dhe nga bashkia sot të rregullta, kemi zbatuar të gjitha normat që janë në kontrat, jemi tatim pagues të rregullt dhe vjen një ditë e bukur si sot dhe na thon nesër do të prishen. Kjo gjë nuk mund të ndodhë. Deri më tani IKMT ka shembur për gjatë gjithë vijës bregdetare mbi 50 objekte pa leje.